Së pari do të doja t'ju thoja se si çdo njerëz që ka studiuar Evropën, edhe unë nuk i kam shpëtuar të ndimit që të bëj pyetjen shpesh përse Shqipëria vonohet. Dhe sa herë që kam bërë këtë pyetje, gjithmonë ka ardhur në mend një përkufizim i një juristi të njohur francez, Louis Favoreux, i cili thotë: Ndarja e pushteteve përpara se të jetë një norm apo një rregull juridik, është një frymë, është një shpirt. Është e çuditshme, por sa herë që mendoj për procesin e integrimit evropian, më kujtohet gjithmonë kjo shprehje. Është një shprehje e cila bën të qartë një kontrast që ekziston dhe një dallim midis një parimi, njohjes dhe sankcionimit të tij në legjislacion dhe humusit të përshtatshëm që duhet të ekzistojë që ai zbatohet në jetën e përditshme institucionale. Me thënë ndryshe, një shoqëri përpara se të sankcionojë në ligje, duhet të ndjejë nevojën e tij. Dhe më pëlqen ta zgjeroj këtë vështrim për te këtij parimi, pra në tërsi në kontrastin e her pasershëm që ndjehet jo vetëm tek ne, atë midis ligjeve dhe shpirtit, frymës demokratike që duhet të ekzistojë për zbatimin e tyre. Procesi i integrimit evropian të Shqipërisë filloi tamam kur shoqëria shqiptare, pa ditur t'i vinte emrin e vërtet, dhe kjo kuptohet përse, kishko që e ndjente nevojën e këti parimi. Jo vetëm pra të ndarjes pushteteve, por të gjithshkaje që kishte lidhje me demokracinë, lirinë, shtetin e së drejtës, të drejtët e njeriut. Dhe natyrshëm sytë tanë shkuan drejt Europës, Europës bashkuar. Europa e kapi këtë sinjal, e kuptoi këtë dëshirë tonën dhe e mirëpriti atën. Procesi integrimit në thelb të cilit qëndron kushtëzimi, synoi gjatë këtyre 20 viteve pikërisht këtë: transformimin e sistemit kushtetues dhe ligjor të vendit në një demokraci perëndimore deri në antarësim, duke shpresuar bashkë me ne se ndërkohë shpirti, fryma demokratike do të rritej, do të formësohej në të njëjtën kohë me këtë transformim kushtetues dhe ligjor. I pari ndodhi, e kam fjalën për transformimin kushtetues. Jemi të gjithë dëshmitar për këtë. Kuadri ligjor kushtetues në kushtëzimin evropian është sot vërtet demokratik dhe evropian. Në të gjejmë të sankcionuar të gjitha parimet dhe konceptet që përbëjnë thelbin në një demokracie liberale. Dhe ishim me fat, sepse nuk ishim vetëm në këtë transformim të madh. Europa nuk na la vetëm. Përkundrazi, na shoqëroi dhe na shoqëron në çdo hap të këtij procesi jetik për qytetarët tanë, me këshilla, me orientime, por dhe me një ndihmë të pakrahasueshme financiare gjatë gjithë këtyre viteve. Po shpirti demokratik, a u rrit dhe u formësua paralelisht me këtë ndryshim? Po, ka sot një shpirt demokratik, një frym demokratike shqiptare. Jo kudo, jo tek kushdo, jo tek të gjithë, por tek shumica e shqiptarëve, po. Tek shoqëria civile, po. A nuk jemi ne sot në këtë sallë, këtu, pikërisht, për ta vërtetuar këtë? Procesi i integrimit që po mbush të njëjtën moshë me nisjen e proceseve demokratike në vend, po shtyn çdo ditë shoqërinë tonë drejt një ndryshimi të harmonizuar të ligjeve nga njëra anë dhe frymës demokratike nga ana tjetër. Dhe sidomos që kjo e dyta të forcohet më tej dhe të shmang kontrastin e kahershëm për cilën fliste dikur juristi i njohur, puna me shoqërinë civile, këtë instrument të pazëvendësueshëm të përçimit të interesave civile të qytetarit në hapësirën publike si interes i përgjithshëm të shoqërisë, mbetet thelbësor. Ndaj ju falenderoj për këtë takim sot, për këtë iniciativë që synon t'i flas hapur shoqërisë civile dhe qytetarit shqiptar. Ata kanë nevojë për Europën. Ne të gjithë kemi nevojë për Europën dhe fjalën dhe ndihmën e saj. Procesi i integrimit evropian të Shqipërisë duhet të vazhdojë në këtë drejtim. Integrimi dhe kushtëzimi
po jep frytet e ti. Jo gjithçka është si çduket. Shoqëria shqiptare po ndërgjegjësohet më shumë se nga çduket. Nevoja për zbatim të kuadrit ligjor e kushtetues nuk është më një kërkesë e paorientuar, ingjenue, si në fillim të viteve 90. Sot shqiptarët e dinë se çfarë duan. Dhe si avokat i popullit, jam në gjendje t'u vërtetoj këtë, nisur nga ankesat dhe kërkesat e tyre për vitin 2012. Nga 5200 të tilla, në më të shumtën e rasteve, kërkesa ankesat e shqiptarëve kanë të bëjnë me pushtetin gjyqësor, me policinë dhe burgjet, me pronën, me mbrojtjen e të drejtës punës. A nuk është kjo ajo çka Europa po na kërkon prej disa kohësh përveç të tjerave, në 12 kriteret, reformë gjyqësor, të drejtët e njeriut në burgje dhe polici, të drejtën e pronës dhe reformën në administratën publike, ja pra që Europa dhe qytetarët shqiptar kanë të njëjtën agjendë. Ja pse mendoj si qytetar, i nderuar zoti Fyle, i nderuar zoti Kukan, dhe si avokati popullit, jam i bindur që të vazhdojmë në të njëjtën rrugë që kemi nisur. Në këtë përfshirje të madhe të shoqërisë civile, në këtë proces gjithë përfshirës të integrimit të Europian të Shqipërisë, më të rëndësishmin dhe më jetikun për qytetarët tanë, pikërisht këtë që po bëjmë sot. Dhe një fjalë do doja t'ju thoja, ju keni bërë shumë vizita në Shqipëri, keni ardhur në zyrën time, unë ju kam ndjekur vazhdimisht me vëmendje, por vizitë më të rëndësishme dhe më të bukur se kjo, nuk kam parë.